70 ish-punonjës të kombinatit mekanik në Poliçan kanë protestuar sot për para ambienteve të kombinatit, duke cilësuar si të padrejt largimin e tyre nga puna në muajin janar. Ndërsa drejtoria e kombinatit mekanik i ka larguar me pretekstin se nuk ka më vende pune, punonjësit e larguar pohojnë se ata janë zëvendësuar me militantë që s'kan lidhje me këtë profesion. Protestuesit kërkojnë që të trajtohen me asistencë, ashtu siç janë trajtuar edhe punonjës që janë larguar më herët nga puna, ose të përfitojnë pension të parakohshëm. Unë tani kërkoj me të drejtë, domethënë që të shikohet kriteri i vjetërsisë në radhë të parë, sepse domethënë kam një kontribut goxha të madh në kombinat. Prej 20 ca vitesh kam drejtuar domethënë goxha reparte, kam qenë në biro, biron teknike dhe sot domethënë dal si patkeqë, domethënë pa punë. Kemi mbledhur gjithë punëtorët e vjetër dhe kemi dalë nga ky kombinat të padrejtë. Ka marrë njerëz që nuk e njohin fare këtë kombinat. Kombinati mekanik në Poliçan vitet e fundit ka shërbyer për çmontimin e armëve të ushtrisë shqiptare. Në 6 muajt e fundit nga ky kombinat, që administrohet nga shteti, janë pushuar rreth 200 punonjës, disa prej të cilëve kanë përfituar për krahje sociale. Aktualisht në këtë kombinat punojnë rreth 50 punëtor. Ky kombinat më herët ka kontraktuar edhe një kompani amerikane, e cila bënte demontimin e armëve dhe municioneve luftarake.